Që nuk kujtes kanë çantën se sa burrin. Përshëndes të gjithë juve që pushime do t'i galoni në Tarac. Me halle, pa halle, ne jemi fix tare. Hajde Kristo, hajde Marinela. Qa nga ka rritur nëna neve, shiko si nga ka rritur. Ja kë ka rritur mirë nëna, o Tori. Duke ndevi, duke fshati që duke s'do kalauz. Edhe ju, lumë nëna që u ka e kam për popullin që halet e veta, Dori. I qanë të netë, numri onë i telefoni 069-333-313. Në Dori, dalim i gjiron durës, shikoj pak të shtyllën tu. Ku shtyllën? Ja, jo. Ndëruar, gjendë të fiksit. Kështë shtyllë, personi, në rrugën e villës. Rrugë me e bukur që ka fitë të dushtet. E ka të ndisur në një karekatimë. Nuk pa tjetë ndryrja, ku gjende e në masën e frikut të përvejt rehabilituar ose të bërë një të re. Kërë shumë e rezikë për të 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 lodhur që ishte e shtylla, jo s'kishte faj gjagji, më lëre. Se më që kishte shtylla, më lëre? Po s'kishte beton, o Dori? Që betoni? Ajo ka betonin e shokut e verë. Ashtu? Ajo shtyllë nuk bie kur, nuk ka betonin e Ramos ose të Berishës. Oh. E, ma e men, hajde vejmë bastu. Po? Neve do bijem dhe e shtyllja. Po që ke drejtë, ola. Ja, po ta themo. E fitove bastin. A, të keqe. Tani shikojni pak to, pamje. Na vin nga Berati. Berat, po. Berati, thotë zotria, që le të themi në çdo muaj të vitit të popullohet nga turista nga e gjithë bota, është mbushur plot e për plot me plera, oh. Edhe pse, le të themi, mbrohet nga UNESCO, bashkia... Nuk ka faj bashkia. Si, nuk ka faj bashkia? Nuk ka faj fare bashkia. Po kush ka faj? Faj në ka UNESCO. UNESCO? A mbrohet nga UNESCO? Po! Vi UNESCO, le t'i pastrojt gjitha. A... Nga që t'i është të burë. Tani, po. Nga halli Beratit, një hall i madh na qonë në fshatin Bratil të Prenjësit. Po. Familjarët e një djali tetraplegjik, 18 vjeç, kërkojnë një karrocë. Një karrocë, sepse djali tyre ka plot 18 vite që nuk çohet nga krevati. Si më duke ju gjetë një karrocë? Nuk ju gjetë, Dori, po fat që trokitëm tek dera e fiksit. Ndiqeni. I've been pushing away everybody I love. I don't know what to do, need a sign from above. I just want to be somebody who knows. Miqtë e fiksit, Dori dhe Devi, sot kemi ardhur në fshatin Bratil të njësisë administrative Stravaj të Prenjasit. Jemi në shtëpinë e zotit Adrian Pera dhe zonjës Aishe Pera. Na keni ftuar për të na thënë çfarë problemi keni? Ne kemi problemin për një karroce. Çfarë karroce? Karroca tetraplegjik, paraplegjik. Për kë e doni? Për djalin, Daniel Ardian Pera. Sa vjeç është djali? O, 18, 2006. Ngrihet djali apo? Jo, jo, fare. As ngrihet, po, as. E doni karrocën për ta çuar ku? Për... Jo, për të lëvizur këtu. Këtu rrotulla në Shqipëri. Se ne s'kemi asfalt jo, që të vërtitën për shëtitje s'kemi. Djali ka lindur kështu apo? Po ta shi ca apo thon... është murur gjatë jetës? Kështu ka lindur? Ka lindur, si të shumë të njerëzit na ka thënë që ka lindje. Ka shtyllën në shtyllë kryzoje. Është ngrihet? Është ngritur ndonjë? Jo, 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 fare, as flet. As flet. As flet, as mbyth rri, po janë shtemuar me bebelina, me si u quhen. Po, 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 po. Me bebelina kanë 18 vjeç po vazhdo. Po. Dhe doni vetëm një karrocë, këtë doni? Karrocë s'ja të kënë musi, karrocë ka ushimore... A, doni dhe do një ushim kështu? Në ndime ushimore,
Ju çfarë të ardhura keni? Meni punonit, punon? Jo, jo, unë veçim këtu një të ardhur pensioni të djalit. Asi tjetër. Edhe një ndihmë ekonomike fare të vogël asistencë. Sa? Të sa asistencë merr? 120.000 asistencë. Po djali sa merr pension? Merr 400 sa grupi pa tetraplegjik. Po kush i bën ndihmën? Merr. Është kjo shoqërues. Është shoqëruesja. Kjo ka ditën e pa që flet Sonja? Flet, po ka probleme. Ti i shërben djalit? Po, unë jam. Fëmijë të tjerë keni? Kam dy, jam një e klasë 9, njëra është 8-7. Mësojnë, janë mirë, i ke mirë ata, janë mirë me shtetë. Dhe mirë, të tjenë mirë. Lodhesh me djalin? Lodhem shumë, më zjela atotë, do të dy vetë ata la. Kur e lani? Ja. Ti bëndojnë punë këtu në shatë? Unë veçim këtu, punë bujësie. Punë krau? Po, kam ja... Keni toka? Kemi, toka kemi. Punon? Punojmë i këto, sa po më lua, jo për trekti. Shtëpia kjo është? Si shtëpi i një këto kam. Që kam, ato i ka patë një vëllaim që rrim ma tanë, a i ka i ku... Ju ku rrini, këtu rrini? Jo, rrim ma tanë, ne po i ku me shtëpia, e dhe kemi vajtë atje. Këtu kemi banua. Bakti kini? Kam një 7 kokë, dele. Për të larë ku e lani? Ja një këtu e lani. I vo një batanije, si batanije dhe e vëmë... Në shesht? Në shesht, se s'kemi mundësi të... Të lani. Vasë kjo, një... E lani me koritën ato, si pekatë shuku që lani... Ato gratë robët. Ma ato e vëmë aty, është ngushtë. Edhe... Një këtu e lani, ka që... Të dy bashkë? Po, të dy, gjithmonë dy. Tri e, katre e në javët. Me qëtë fiksit, erdhëm sërish në fshatin Bratil, në familjen e Adrian ja. Peres, po. Sepse dikush në dhuroj një karoc po. Për djalin e zotris, po. Ne këtë gjetëm dhe këtë usodhëm, po. Nëse do të nësjelin gjërat të tjera, do të po. Vim t'ja usjelin. Po. Jeni të kënaqur? Falindejt, respektuar qoshim, falindejt, fiks fare. Na falenderoni fare, nuk ka nevojë për falënderime sikur ç'a bëm amanos. Shiko. Kur nuk e bëjmë punën e vet ato që duhet ta bëjnë. Po normale Dori. Na keni neve. Normale. Tani edhe kjo puna jonë është Dori. Kush është? Thoni e ditës. Ah, thoni, do lejon ja. Patjetër. Sikur të kisha një shkop magjik, disa persona do t'i ktheja në njerëz. Sigur. Ta kisha, po ja që s'kam. Dori, vetëm se disa persona po? Nuk duan shkop magjik. Po çfarë? Duan thjesht një shkop, edhe disi bëhen njerëz. Jo, po shkopin. E zgjetëm. Ikara.